do të kalojmë tani djema tek rubrika njeriu e gërsir. O, ai po gradecit. Kopshizologjik çes. Më keq saq. Më i egër. Do shkojmë tek mjeshtri kampingjeve në vende të rrezikshme. Ç'është ky më? Ku more, ku pas keni shkuar kësh? Në Karaburun. Ai dhe pas kemi dërguar staf deri në Karaburun me Nemo? Po. Çfarë la mendje apo janë këta topi të fuqishëm deri në lart të poshtë të vepin e Karaburun. Fal. Ndiqe, po ç'flet? Gati pushime on top. Të shohim se si mund të kalohet një mbrëmje e tërë mbasi ke eksploruar Karaburunin dhe Gjirinariut. Gjirinariut, pingun e ndërtuar atje nga i gjithë grupi i Arushës. Normalisht, grupi i Arushës mund të shkonte te Gjirinariut. Ironi e thellë. Shumë kurioze. Rinori është më i përgatitur nga të gjithë ne këtu. Mjeshtri, vini dakord. Mjeshtri tendave njeriu i egër, ha? Çfarë do gatuar sot? Sot do gatuaj ramen ose noodles, janë noodles në natyrë, mjesh me natyrë. Shumë shpejt. Ramen. Ta këshilla nga mjeshtri tani. Me rëndësi me planifiku mirë çfarë ushqimi kemë marr, me veti sa më të lehtë. Po çfarë lehtë? I lehtë fare një qingje. Ndërkohë këtë i kërcet ramen i bio. Ke patur për shkakun në një rast që ke qëndruar pa buk gjatë një hajku? Aventur. Pa buk jo, kam pasur rast pa ujë. Më keq. Sa mjeshtri. Po pse kështu? Ishte të trip treditor, në ditën e dytë ne mbetëm pa ujë. Të nesër me direkt. E kishte llogaritur keq mjeshtri. Opa, u dojë më qafë. Ishte multitalent. Po këtej po bëhet mishi. Valojnë nudos atë akoma. Andej po mbushin barkun e nudos. Alegri, alegri. Shumë shumë e mirë. Mua më pëlqen, është më e mirë se ushqime që pas kemi marrë ne. Kemi mirë mishi. Ke paguar lekët. Po shishme do të nuk është nuk është. Shishme nudos si konservë. Bravo trenor dhe të bëft mirë. Trenor klumshin duar. Po hapa. Dil në temë. Tu janë quar të gjithë në këmbë, ha? E shqyen fare. Ska zënë vend noodles. Kam një thirrje për të gjithë ata tani që duan të ikin në kamping me Rinorin. Merrni ujë me vete, ju lutem. Merrni një pushkë se nuk i merrni gjithë çka me vete. Në një hotel më mirë. Do të mbyllim këtu pjesën e parë.